Mi është vendosur tashmë në këndin e bisedës ndëruar teleshikues, sot në mesdit, pikërisht në orën 12, nis festivali i pranverës në kryeqytet dhe kemi ftuar në studio Pëllum Bajqinovsi nga Komuna e Prishtinës për t'na dhënë detaje për festivalin. Mirëmëngjesi Pëllum. Mirëmëngjesi, faleminderit Arketa për përkrojnë e vazhdueshme. Ju lutem, është obligim, detyrë dhe kënaqësi ta bëjmë këtë gjë, sidomos në të mirë të komunitetit, kur bëhet diçka në të mirë të komunitetit. Nis sot festivali i pranverës. Një iniciativ e bukur kjo, e ndërmarë për herë të parë? E ndërmarë për herë të parë, në kuadër të mobilitetit dhe asaj që jemi duke tentu me kriju në qytet, në lirimin e hapësira publike, pastaj në mundësinë e shfrytëzimit më të madhe të hapësira për komunitetin, për lojë dhe për ecje. Ideja e festivalit në Prishtinë, apo pranvera në Prishtinë, apo festivali pranverës, ka të bëjmë me mobilitet këtë vit, motën e ka mobilitetin. Sot dhe nesër, shtuni djelë, do të filloj me lëvizjen një kahore të unazës qendër, në kuadër të mobilitetit që ka filluar më herët, dhe po e shfrytëzojmë rastin në hapsirën pranë bulevardit Gjorgj Bosht, një hapsirë gjatë, ku 1 kilometër e gjithë, përfshin edhe rrugën Garibaldi, hapsirë të shfrytëzojmë për komunitet, për qëllime rekreacionale, të kulturës edhe të artit. Andaj, fillojmë dikun mesdit me aktivitetet ndryshme prej sportit të ping-pongut, pastaj biciklizëm, është një lojë me tekball, pastaj pajisjet e fitnessit, ku do të kemi dhe instruktorët edhe një pjesë e madhe, e komunitetin do shta nuk ka pasë e sistemin një lojë panairi në një ambient të hapur që i përket aktiviteteve të rekreacionit. I ka mungu Prishtinës kjo gjë, sepse prej vitesh tash më të ngulfatur me trafikun edhe me... Po ishte një iniciativë fantastike dhe shumë e bukur dhe shumë e vend dhe shumë e qelluar dhe trajtuam në Mirëmëngjesi Kosovë promovimin e lëvizjes së lirë në kryeqytet, sidomos lirimin për rreth hapësirave të shkollave në Prishtinë. Ishte një punë shumë e bukur që edhe realisht duhet përgëzuar kjo iniciativë. Po, nëse ndërlidhem me dje kemi kaluar edicionin e parë e projektit pilot projekti të komunës së Prishtinës në bashkëpunim me Qendra Marrëdhënie, një organizatë e cila projektet e tilla e kanë punuar në shtete të tjera. Lirimi i hapësirave përpara, brenda, afër shkollës, pasaj që është i trotuare, pastaj edhe vend parkingjeve ku duhet e ku s'duhet të automjeteve. Qëllimi është që të krijohet hapësirë më e madhe për fëmijët, prindrit, ata të cilët e frekventojnë atë shkollë, punojnë në shkollë dhe komuniteti i cili jeton afër shkollës. Ai stresi i tepër të fillojmë ngadalëdalit të zhvendosëm të kthejmë që kryetari Rama në buzqeshë edhe një lumturi edhe atë akt të shkollës edhe të shkuarjes së daljes nga objekti i shkollës. Andaj dje kemi filluar me Elena Xhikën në shkollën fillore, e cila gjendet në pjesën e vjetër të qytetit. Si koincidencë, shkolla më e vjetër, pjesa e vjetër e qytetit, edhe gjendet me një pjesë e cila me vërtet ka qenë shumë e ngarkuar prej ndërtimeve. E vërtet. Diskutimet ka qenë tërë ditën edhe me banorët e Lazit e cilët janë interesuar me pasi çka po ndodh, a do të mbyllet rruga apo do të kalohet në një kahore. Ndje kemi mbyll vetëm pjesën frontale të rrugës që i takon shkollës, kurse dy rrugët anësore për rreth shkollës kanë qenë në shfrytëzim në sistemin një kahore. E kemi provu, e kemi prezentu para komunitetit aty që jetojnë afër, edhe skicat, edhe idetë që na mendojmë të ardhmen me punu aty. Do të jetë një projekt afatgjatë, i cili do i përfshinë në shkolla tjera fillore të qytetit, edhe pastaj një afat kohor dikun një vit, dy vite, ku do të intervenohet. Sigurisht se këshillat edhe djej kemi marrë dhe idetë edhe prej banorëve lokal, edhe idetë që planifikuesit tonë urbani kanë punu, edhe do të gjejmë formën më të mirë dhe formën më të kërkuar për komunitetit për intervenimet e para. Besoj se do të kalojmë në shkolla tjera, gjithmonë në komunikim me komunitetin. Si u pritë Elena Xhika, kjo ndërgjigje? Elena Xhika është pritë mjaft mirë. Pak një street party aty. Po, është sistemi i ri i komunikimit me publikun. Absolutisht. Ato format e vjetra ku e thrasim komunitetin, nxënësit, prindërit me një takim klasik. Format. Nuk po e mbledh dhe nuk po e zgjon këshërinë e komunitetit, andaj kjo formë ka pas sukses. Mendojmë edhe në tjera të kalojmë, sigurisht ne kemi pasur ndër 7 meta në edicionin e parë, të cilat do i përmirësojmë në edicionet që do të vinë.
Me rëndësi, fëmijët kanë kalu mirë, kanë pas arktim, ka pas muzikë, ka pas pije, edhe kanë kalu një kohë më ndryshe të gjithë bashku. Festivali Pranverës ka për qëllim promovimin e lëvizjes së lirë, siç e tham, dhe thuhet që mos hezitoni, merrni bicikletat, trotinetët, apo esni në këmbë dhe bashkojuni iniciativës për transformimin e kryeqytetit. Këtu është pika kryesore e festivalit Pranverës, qëllimi i festivalit. Qëllimi parsor, primar, është të fillojmë prej diçka. Sigurisht se kemi edhe ankesa, një të madhe në rrjetet sociale të tjera, pse po i mbyllni rrugët edhe. Të gjitha këto shqetësimet në shikim të parë dhe në komentet e para që bëjmë me publikun, janë reale. Mirë po, publiku edhe pjesa tjetër duhet të di se për 10 vite, Prishtina do të rritet shumë. Janë duke ndërtu lagjet të tëra në pjesën periferike. Edhe me atë volum të jetesës në të armën edhe me atë volum të automjetet që do t'jenë qytet. Për 10 vite ka me qenë probleme, darë prej lagjës, diku se leje mu të qarkullojnë qytet. Të iniciativa do të pomiren edhe janë në kuadrë të asaj se tentohet të bëhë zgjidhje afatgjate e kaosit urban në qytet. Kaosit urban është një kanceri më i madh i shtetit. I cili pastaj ndikon edhe në atë pjesën që e tham të lëvizjes lirë, të rekreacionit, lirimit trotuar. Ne kemi në qytet sot probleme me trotuare, të cilat duhet t'ju bëjmë zgjidhje së shpejti. Si keni menduar t'i bëni zgjidhje trotuarave, se ka vërtet mungesë të trotuareve, dhe aty ku ka ngarkohen me automjete që kërkojnë parkingun? Sigurisht se me krijimin e Prishtina Parkingu ndërmarrëse, e cila ka filluar vetë funksionalizimin, e cila me vërtet ka edhe të meta, të cilat jemi duke i riformatizuar dhe rregullat edhe ligjet, edhe me krijimin e parkingjeve, të cilat vetëm se janë në fazën e përfundimit, me krijimin e formave të reja të lëvizjes, mobilitetit, besoj se krejt ato segmente do të futen pastaj me një unazë do të funksionoj. Kjo është qëllimi, do të fillojmë nga pak edhe dhe arrim aty ku kemi qëllimin. Sigurisht nga pak niset gjithçka. Pranvera në Prishtinë ka atë qëllim, sensibilizimin e qytetarëve dhe komunitetit për momentin vetëm në një rrugë, rrugë e madhe, rrugë bulevardi George Bush, cila përfshin një rrugë të gjatë diku 1 kilometër e gjysëm, do e shfrytëzojmë për komunitet. E kemi nda një pjesë të trakës apo të rrugës për lëvizje me lëvizje alternative, jo motorike, do të kemi trotinet elektrik, pastaj do të kemi bicikleta, sot e kemi vendosë edhe një ten me bicikleta me rent, andaj inkurajoj edhe qytetarët të cilë nuk kanë bicikleta se do mund me marë bicikleta me rent aty, edhe në ora 2 e kemi lëvizjen e të gjitha grupeve të ciklistëve të Prishtinës rreth Unazës. Andaj i bëj thirrje dhe grupeve, i bëj thirrje dhe dashamirëve të ciklizmit, i bëj thirrje dhe atyre të cilët ciklizmin ndoshta e kanë pa vetëm si dëshirë, se sot kanë mundësinë me marrë një bicikletë dhe me bashkangjit me kryetarin Rama, i cili besoj se do i prinë lëvizjes së lirë në qytet. Po, në orën 2 te katedralja në bulevardin George Bush. Është entuziast Rama për organizime të tilla për ekosistemin e jetës në kryeqytet. Sigurisht që është entuziazm, dhe të flasim edhe për entuziazmin që kemi na pranë kabinetit dhe pranë. Sigurisht, ai punon me ju dhe ju e bëni të mundur pastaj realizimin. Sigurisht, çdo weekend jemi ty e shfrytëzuar, çdo weekend është me punë dhe qëllimi është parsor të arrim aty ku po tentojmë prej fillimit. Kjo është ideja. Po përndryshe njerëzit flasin, njerëzit edhe mund të ankohen për ndalesat që janë vënë, se edhe kur erdha në punë, të gjithë ne kur dalim, sot e shohim që disa rrugë janë bllokuara, por krejt kjo ka një qëllim më tepër se sa ka që mund të shohim, për te i saj. Sigurisht se po, qëllimi i bllokimit të rrugëve, qëllimi i kalimit disa rrugë një kahore, apo mbyllen disa rrugëve, nuk është qëllimi që në tarme të ndërtojmë ndërtesë, apo ndërtojmë diçka tjetër. Krejt ato hapësira do i takojnë komunitetet e qytetarëve. Hapsira të cilat në të ardhmen do të shfrytëzohen për komunitetin, do të shfrytëzohen për rekreacion, zhvillime edhe për qëllime të tjera, mirë po jo të ngulfati më shumë atë pjesë të qytetit apo të rrugëve me ndërtime. Lirimi i hapsirës për njerëzit edhe për qytetarët që jetojnë në qytet. Ata do të jenë primar në këtë projektin e kryetarit Rama në këtë mandatin e parë. Mobiliteti është motoja e sivjeme e festivalit, mund të ndryshoj gjatë viteve, po mund të mbetet edhe e njëjta temë, si që e diskutuam për parasit. Sigurisht se po, e thamë si teme madhe, si teme cila po kërkon një trajtim të shpejt,
e kemi fillu me këtë moto, shpresojmë të vitet të zgjedhim këtë problematikë dhe vitet tashme të kaloj me një moto tjetër. Mirë, por nëse kemi ende punë do të vazhdojmë prapë me motën e njëjtë. Sigurisht, do të ketë edhe art, do të ketë rekreacion, do të ketë muzikë, do të ketë muzik. Gjithçka që do t'i bëjnë këta qytetarë të ndihen mirë, të ke punë, që janë pjesë e kryeqytetit, janë banorët. Sigurisht, edhe kontributet të ndryshme që e bëjmë Prishtinë, do t'i kthejmë me arkëtim dhe me pjesën tjetër. Prishtina ka edhe një problematikë, e cila tashmë është e kamotshme, vikendin e ka shumë zbet. Do të tentojmë vikendet t'i gjallnojmë, jo vetëm pjesën. Pjesa urbane do të gjallnohet me festivale, me aktivitete të ndryshme, përmenda të arkëtimit, jetës natës. Do i krijojmë atë motën e kryetarit Rama dhe gjatë kandidimit për kryetar që ka pas Prishtinën e Perëtimeve. Prishtina e Perëtimeve nuk kupton në Prishtinën më ndryshe, e cila do tjetë më gjallë, posaçërisht edhe gjatë mbrëmjeve, edhe gjatë ditës me aktivitete të ndryshme të rekreacionit, sportit dhe kulturës, duke mos lënë anash edhe pjesën rurale të qytetit. Prishtina ka fshatra shumë bukur për atë, të cilat realisht janë shumë pak të vizituar. Edhe ofrojnë shumë, ka shumë fshatra që ofrojnë shumë për turizmin. Investimet të gjitha janë bënë në pjesën e sektorit privat. Tendenca në të ardhmen është bashkëpunimi i komunës me gjithë ata të cilët tentojnë me kriju një turizëm rural, i cili në ardhmen mund të përfshi dhe turizmin mjekësor edhe turizmin tjetër, dhe të orientojmë njerëzit edhe gjatë vikendeve në fshatrat e bukura të Prishtinës. Sigurisht edhe atje me rekreacion, me mountain bike, me hiking edhe me dy liçej që i kemi afër, që mund të shfrytëzojmë edhe për zhytje, për ecje dhe për shumë çka tjetër. Në vërtet nuk i kemi shfrytëzuar dhe kemi potencialet jashtëzakonshme, vetëm umane, njerëzore, por edhe natyrore që i kemi nga natyra dhurat dhe duhet tua, vetëm t'i kanalizojmë që sigurisht, mirë po problematikat e mëdha që kanë përfshi qytetin, problematikat e cilat edhe kjo qeverisje e re ka marrë dhe cilat sigurisht që kërkojnë zbatim, po flasim për, deri tash bisedum, për problematikat fillestare, bazike, televize se lirë në trotuar, kërkojnë zgjidhje të mënjeshme, pastaj të dalim në ato që mendojmë që do të zgjojnë këshërinë edhe të diasporës edhe të turistëve nga jashtë. Dhe në këtë mënyrë ne thithim edhe të ardhurat përveç tjerash edhe turizmin pa diskutim. Kisha një informacion sot që në fundjavë nuk do të ketë pagesë për transportin urban. Sigurisht se po, me pëlqimin e kryetarit Rama edhe është aprovuar nga zyrtarët e trafikut urban. Krejtë qëllimi është i mobilitetit, shfrytëzimi më i pakt i automjeteve personale të shfrytëzojmë trafikun urban ai që është, i cili ndoshta prej shumë qytetarëve ka mungesa, i cili sigurisht edhe ka problematika të vogla të cilat sigurisht me këtë projektin e mobilitetit do i sanojmë. Mirë po, qëllimi është të shfrytëzojmë trafikun urban, të shfrytëzojmë të gjitha mjetet tjera si alternative për lëvizje, po sa sërish gjatë ditëve të vikendit, kur edhe e kemi festivalin e pranverës në qytet. Po flasim për disa vikende radhase, apo për këtë vikendin? Po flasim për këtë fundjavë, 21-22 maj, në kuadër të mobilitetit edhe unazës së brendshme të qytetit. Sigurisht se aktivitetet e tjera do të vazhdojmë, po e shojmë se si do e bëjmë edhe sigurisht se do të kemi informata para prakë. Ka shumë ambicie, ka shumë dëshirë, ka shumë vullnet për ta organizuar edhe për ta bërë një Prishtinë më të bukur, më të gjelbër, më të mirë për komunitetin, më të dashur për njerëzit që jetojnë aty dhe për ata që duan ta vizitojnë. Ku mund ta shohim Prishtinën pas një periudhe afat shkurtër ndoshta? Me gjithë projektet që janë përmendur që kemi parë dhe gjatë fushatës së kryetarit Rama. Sigurisht se nëse vazhdojmë këtë tempo me këtë energji pozitive që po mbërmbetron përgjithsinë, këtë stafin e komunës edhe ndërmarit që ka për atë, zesë rezultatet të shojmë së shpejti. Shumë tema dhe projekte janë hapë, të cilat sigurisht se kërkojnë miratimin e filimin e zbatimeve të tyre, mirë po edhe ato sugjerimet apo prej opinionit që po e marim tarë se javët e fundit vetëm se kanë fillu më pa rezultate. Dhe më përmendoj se edhe në ditët në vijem javët edhe muaj do të kemi më shumë aktivitetet, do të kemi më shumë projekte të cilat kanë fillu, po përfundojnë dhe do të filloj me projekte të rria. Ky vit realisht është vit në aspektin financiar edhe teknik i qeverisës e kaluar, ku përgatitjet janë bërë prej vitit kaluar dhe një pjesë e vogël e cila jemi duke e ndryshuar dhe aloku pjesën financiare në diçka që po tentojmë ne që është urgjente dhe me kalu. Besoj se në fund vit do të krijohet ajo pjesa e programit për vitin 2023 me gjitha
projektet që i kemi mendu më herët, të cilat vetëm janë në përgatitje sipër, edhe vitin tjetër sigurisht se do kemi më lehtë, do të ketë më shumë projekte edhe do të ketë rezultate më të mira, jemi bindur. Ja, nëse vazhdohet me këtë tempo, me këtë ritëm të punës. Sigurisht. Si përmbyllje plum për festivalin e pranverës, janë të hapur edhe të thirrur të gjithë ata që duan të vinë, e të mos shkojnë bregdet, kanë mundësi të bukur për të qëndruar në Prishtinë. Edhe me pa gjithë organizimin që është bërë për festivalin e pranverës. Sigurisht i bashkangjitëm këtij urimit dhe ftoj qytetarët e Prishtinës edhe ata që jetojnë afër edhe qytetet afër ta vizitojnë sot Prishtinën, sigurisht të shfrytëzojnë transportin alternativ. Plus papagesë, ua çfarë mundësie. Edhe transportin urban papagesë të jenë pranë sheshit Gjorgj Bush, të marrin pjesë prindrit me fëmijë, organizata shoqata në aktivitete që i kemi vendosur aty, do të ketë edhe streetball, do të ketë edhe mini futboll, basketboll për fëmijë, ping pong, të gjithë mund të marrin pjesë në këto lojra, për ata të tjerë që nuk janë fansa shumë të sportit, munden me ndëgju muzikë, do të kemi disa DJ pasdite, do të ketë edhe pije. Ta shfrytëzojmë kohën e mirë me diell edhe ta përjetojmë Prishtinën me Prishtinën e përjetimeve. Me Prishtinën e përjetimeve, kështu do ta përmbyllim edhe këtë intervistë bashkë sot, edhe programin në të njëjtën kohë, sepse këtu erdhi fundi. Faleminderit që ishe me ne sot, Plumb. Faleminderit shumë. Të nderuar televizikues, dilni po patut kohë, dëshirë, mundësi, është një ditë e bukur sot dhe një mundësi e bukur që ofron Komuna e Prishtinës me festivalin e pranverës. Dilni, merrni fëmijët tuaj për dorë, familjet tuaja, njerëzit tuaj të dashur dhe shijojeni Prishtinën e përjetimeve. Këtu po japim fund edhe programit Mirëmëngjesi Kosovë për ditën e sotme. Unë ju pres në një takim të ri nesër në Mirëmëngjesi Kosovë në një ditë të diele, po shpresoj shumë edhe me diell. Ju e dini me të tjerë të ftuar në studio me të tjera tema diskutimi, po këtu nesër në orën 8. Gjithë mirat dhe paqë një ditë të bukur.